Breshka dhe lepuri. Një lepur dhe një breshkë ishin komshinj. Lepuri gjithnjë e ngacmonte breshkën për ngadalësinë e saj. Për t'u mburrur, i kërkonte të bënin një garë vrapimi me njëri-tjetrin. Hë, zonja breshkë, si thua, a pranon të bësh një garë me mua? Mirë, tha një ditë breshka. Breshka dhe lepuri u nisën. Lepuri vrapoi me të katra dhe u bë erë, kurse breshka lëvizte me hapa të ngadalta. Lepuri e kthente herë pas here kokën prapa. Breshka zvogëlohej dhe zvogëlohej në sytë e tij, gjersa erdhi një çast që nuk e pa më. Breshka kishte mbetur shumë mbrapa. Ishte vapë dhe nën një hije lepuri qëndroi për të pritur breshkën. Ajo nuk dukej gjëkundi, kaq prapa kishte mbetur. Lepuri mendoi të merrte një sy gjumë, gjersa të afrohej breshka. Nën pemë frynte një erë e freskët dhe lepurin e mori një gjumë i thellë. Gjumë më i thellë nuk bëhej. Ngadalë, ngadalë, breshka arriti te hija e drurëve. Atje pa lepurin që gërhiste, duke parë kush e di se çfarë ëndrrash. Nuk qëndroi, por vazhdoi udhën e saj me të njëjtin hap. Ec e ec, ec e ec. Breshka po i afrohej fundit të garës. Dikur, lepuri u zgjua nga gjumi i thellë dhe hodhi sytë prapa për të parë breshkën. Ajo nuk dukej poshtë në udhë. Lepuri filloi të vraponte, i sigurt se breshka kishte mbetur prapa, apo e kishte lënë garën. Në një çast, ngriti kokën dhe shumë përpara tij, atje ku gara përfundonte, pa breshkën. Banorët e pyllit prisnin ardhjen e lepurit, por atij nuk i bënin më këmbët të vraponte. Mallkonte veten për gjumin e rëndë që e kishte zënë. Që nga ajo ditë, lepuri nuk do ta ngacmonte më dhe nuk do të guxonte të futej në garë me breshkën. Trembej se mos përsëri do ta rrëmbente gjumi i rëndë.